Sipas përvojës tuaj, UÇK-ja, këto rregulla për cilët kishte rënë dakord përmes saj marrëveshje, a i respektonte? Përgjigje: ata krijuan një zonë mbledhje për armët në zonën tonë, po ashtu dorëzuan disa armë në vendet e magazinimit të armëve, por sa i takon konsistencës së këtyre angazhimeve, nuk ka ndodhur kështu. Mund të shihni në ekran një kartë ku thuhet Ministria e Rendit Publik, letër njoftim zyrtar për Selim Krasniqin. A keni parë karta ose letër njoftime të tilla të ngjashme në duat e UÇK-s në atë kohë? Përgjigje: po, kemi parë letër njoftime të kësaj natyre. Po ashtu, kemi parë dhe dokumente të paligjshme të qeverisë, ashtu edhe letër njoftime ose fletë identifikimi të paligjshme, të cilat nuk e kishin marrë miratimin nga instancat përkatëse. Pyetje: siç e keni thënë, juve nuk e dini se kush ishte ministri i rendit publik në UÇK në atë kohë apo jo? Përgjigje: me zhvillimet mëtejshme, neve u mësuam dhe morëm informacion për strukturat të mëtejshme, me gjitha të në fillim fare, ne nuk e dinim se kush ishën shumë prej antarve të qeverisë në të ko. Prokurorit nëruar gjëkatës, këtu them, në qëfësa mund të shikoni, pra në fund fare të këti dokumenti, thuhet Ministri i Rendit Publik, Recep Selimi, dhe ka një nënshkrim aty. Do kërkoja që dokumenti të paraqitej si prov. Gjatë periudhës që po diskutojmë, forcat e vetme legjitime të policisë në atë zonë kanë qenë ju, domethënë KFOR-ja, apo jo? Përgjigje: po, kështu ka qenë. Pyetja: ju lutem na shpjegoni burimin që ka pasur në dispozicion KFOR-i amerikan për të hetuar dhe për ndjekur penalisht krime gjatë kësaj periudhe. Përgjigje: duhet që të kuptoni njësinë ushtarake, domethënë që kishim ne, dhe ne kishim shumë burime që jepni një vijë ndarëse ndërmjet hetimit dhe policimit, dhe kishim gjithashtu edhe një lloj natyre standarde komsorie për cilin ishim gjithashtu të përgjegjshëm. Kishim njësi të policisë ushtarake, të cilët ishin trajnuar për çështje ligjore dhe për policim dhe hetim. Kishim gjithashtu edhe shtabin ose departamentet e gjykatësve që kishin avokatë të kualifikuar të cilësuar në ushtri, dhe këto ishin instancat të ndërlidhura. Përgjësia jo në njësin e këmësorisë ishte që ndërkohë që do të haseshëm i gjërat një natyre gjithmonë më të përpolisore, i takonte që ne do të përdornim burime që kishim dispozicion. Në forësa tona, sa më kujtojt mua, ne kemi pasur një batalion të policisë ushtarake dhe kishim dhe kompani që ishin caktuar për sektorët të ndryshëm.